Një person i vetëm, i veshur sportiv me kapuç në kokë dhe një maskë kirurgjikale rezulton të jetë njeriu që ka qelluar plot 14 plumba në drejtim të Everest Çakës, i njohur edhe me emrin Ibrahim, i cili u vra 3 ditë më parë në Elbasan. Në ekspertimin mjeko-ligjor, qertësohet se viktima ka marrë 30 plagë të shkaktuara nga plumbat brenda në makinën e tij. Të gjitha predhat kanë qenë të shkues për shkak se Ibrahim Çaka është qelluar nga një distancë shumë afërt, rreth 50 cm largësi. Ditën e ngjarjes, viktima lëviste me një automjet tip Opel, të cilin ja kishte marrë një shoku. Ai kishte shkuar në banesën e Vjerrit në lagjen Skënderbej, ku pasi ka qëndruar rreth 15 minuta, ka marrë bashkëshorten dhe është larguar me automjet. Autorët e kanë mbajtur në monitorim, ku sapo Çaka ka filluar të ecë me makinë, i janë vënë pas. Fillimisht e kanë goditur me automjet nga pas, duke inskenuar një aksident. Në këtë moment, Everest Çaka nuk është larguar, por ka hapur krahun duke pozicionuar makinën Opel me dy goma në trotuar edhe dy në rrugë. Ibrahim Çaka ka hapur edhe xhamin e makinës për të biseduar me personin që i kishte goditur nga pas, kur është qelluar pa mëshirë duke gjetur vdekjen e menjëhershme. 41 vjeçari nuk ka arritur të bëjë asnjë lëvizje, pasi ka marrë 14 plumba në pjesën e gjoksit dhe barkut. Nga hetimet e kryera deri në këtë fazë, Everest alias Ibrahim Çaka kishte mbërritur nga Spanja dhe hyrë në territorin shqiptar më datën 1 prill 2021. Ai lëvizte lirshëm në rrugët e Elbasanit, duke menduar se gjithçka nga hasmërit e vjetra ishte harruar, por në fakt, prezenca e tij në Elbasan duket se nuk ka kaluar pa u vënë re nga kundërshtarët, të cilët organizuan atentatin e detajuar. Burime të policisë thanë se viktima në momentin e vrasjes nuk kishte armë me vete. Ibrahim Çaka ishte një personazh që kishte konflikte në të kaluarën me familjen Mahmuti dhe Alikaj në Elbasan, hakmarrje kjo që ka prodhuar deri më 7 viktima.